Ka vjuar në ditën e tij të dytë aksioni i KMT në Vlorë për prishjen e objekteve për gjatë të bregdetit. Referuar problematikave të një dite më parë shoqëruar edhe me përleshje mes banorëve dhe policisë. Në ditën e dytë me rrëzimin për tokë të objektit të Saint-Tropez, situata ka qenë disa herë më e qetë, ndërsa objekti është liruar nga vetë pronarët. Ka vijuar në ditën e ditë të dytë aksioni i KMT në Vlorë për prishjen e objekteve për gjatë bregdetit. Referuar problematikave të një dite më parë, shoqëruar edhe me përleshje mes banorëve dhe policisë. Në ditën e dytë, me rrëzimin për tokë të objektit Saint-Tropez, situata ka qenë disa herë më e qetë, ndërsa objekti është liruar më parë nga vetë pronarët. I KMT ka qenë shoqëruar edhe në ditën e dytë aksionit nga forca të shumta të policisë dhe FNSH, ndërsa është bërë i mundur edhe rrëzimi i objektit të dytë nga godinat e parashikuara për të hedhur për tokë. Në këtë zonë, objektivat janë prekur nga projekti i lungomares, ndërkohë që pronarët kanë kundërshtuar aksionin e nisur për shkak të vlerës së parashikuar për shpronësimet, që sipas tyre është shumë herë më vogël se vlera reale në treg. Ndërkohë aksioni që do të vijojë edhe në ditët e ardhshme me objektin Sunset ose të quajtur ndryshe si Vefa në Vlorë, aty ku pritet të ketë kundërshtime, pasi pronarët e objektit kanë konfirmuar se nuk do të largojnë asgjë nga godina e tyre, e cila ka vijuar të mbetet funksionale dhe gjatë ditës së martë, pavarësisht të paralajmërimit të IKMT për ndërhyrje gjatë paraditës së të mërkurës. Pronarët e tij kanë konfirmuar për mediat se nuk janë dakord me vlerën e shpronësimeve të premtuara nga qeveria shqiptare, vlerë e cila është shumë herë më vogël se investimi që ata kanë kryer ndër vite. Ndërkohë, pronarët e objektit kanë deklaruar se nuk do të largojnë asgjë nga objekti ndërsa kanë kërkuar ballafaqim me kryeministrin apo kryetarin e bashkisë së Vlorë për të njohur me vlerën reale të shpronësimeve dhe projektin real të lungomares. Fillimisht, ata fundit kanë kundërshtuar dhe forcat e policisë dhe IKMT që kanë lajmëruar për ndërhyrje gjatë ditës së mërkurë, ndërsa kanë pranuar se janë 10 familje që hidhen në rrugë pas ndryshimit të projektit të lungomares, që prek edhe godinat që tashmë po hidhen për tokë nga aksioni i IKMT në Vlorë. Si që shini, këtu preken jo një, jo dy, jo tre, po preken qindra familje të cilat punojnë në këto biznese dhe kanë një vlerësim prej 6.7 milion euro tona këtu vlerësimi bankë, plan dhe pas një projekt, ndërkohë që projekti kolomarës ka 3 vjetë që zvaritër nga ana Edi Ramës dhe Ramës vetë në bashki. Dele. Po ashtu, Vardia Demokratike ka ngritur një ekip ekspertës të cilët po vlerësojnë, po evidentojnë dhe po listojnë të gjitha prona të shkriturat të qytetarëve të tonë në Shqipëri, në Vlorë, në gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë, dhe po ashtu duhet garantoj qytetarët që sot ju preket prona, por edhe zyrtarët, të cilët nuk po duket se zbatojnë ligjin, po zbatojnë vetëm fjalën e Edi Ramës, që mos sot nesër do të bajnë përgjegjësi një me një para ligjit. Ashtu siç ligji e parashikon, ashtu siç e parashikon Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, që çdo prekje pronës në mënyrë të paligjshme mbahet përgjegjësi para ligjit dhe do të shkohet në burg. Aksioni i KMT është quajtur i palishëm nga pronarët e objektivave që preken, ku sipas tyre është të ndryshuar totalisht projekti, ndërsa vlera e shpronësimeve është disa herë më ulët se vlera e tyre reale në treg. Gjithsesi, edhe gjatë ditës së dytë në Vlorë, aksioni ka vijuar me prishjen dhe hedhjen për tokë të objekteve që preken nga projekti lungomare.